Mirëmëngjesi edhe një herë, mirëmëngjesi Sonja Vjollca. Mirëmëngjes Alban. Se ke filluar punën ti ndërkohë. Po çfarë bëj për punë jam këtu? Po sigurisht, sigurisht se për çef rrimi në shtëpi të tërë, me thënë të drejtën. Zonja Vjollca, si çdo ditë tjetër, sot do gatuaj, sot do sjell recetat e ditës dhe më besoni, si çdo herë tjetër janë fantastike. Çfarë ke zgjedhur për ta nisur? Si u bajon ëmbëlsira atje? Jo. Edhe isha betuar që nuk do ta haja. Këtë doja të thoja. Isha betuar. Ti më merr më qaf se ti kështu ti. Kemi zënë një orë di. Doli, i kupiu një kafe, kur erdhi pastaj ishte përveshur ëmbëlsirës. Jo, nuk ishte shkëlqyer. Realisht ishte një ndër ëmbëlsirat. Nëse ti unë kam thënë, zonja Vjollca ëmbëlsirat i bën fiks për shijet e mia, prandaj nuk rezistoj dot. Që unë nuk i dua shumë të ëmbla, i dua mesatare, le ta quajmë të lehtë. Sepse lëngu portokalli prandaj. Po, sa i mirë kishte dalë. Jo, është reale kjo. U zum një orë, jo po ti provoje, si do ikësh ti pa e provuar, më thoshte dje mua. Pa. Nuk dua. Lëre, më shkatrove dietën, më ka vajtur barku sa nuk mban më. Pastaj u ktheva mbrapa dhe kishte ngelur një copë dhe nuk do i rezistova. Do si tash, mos ha një copë, ha një pçik. Po i copë hanga. Shumë mirë. Tash çfarë? Tani ne bëm muhabet që pula të filloj të skuqet. Ka gjithmonë një qëllim. Po, sigurisht. Atëherë sot do të bëjmë një mishpule, fileto zgjodha unë, që tjetë që dietike, është një recetë që mund të përdoret në drek, po, e shëqëruar me diçka tjetër pa tjetër, por dhe në dark, se i ka të gjitha brënda me proteina, me karbohidrate, me të gjitha në masën e duhur. Të gjithë këto që shikon të këtu për para, për bërës janë për 4 personë. Okay. Edhe pse kemi 2 patate, aty do të hash me gramatur, ajë sa që mund të shiosh, thash edhe për dark, nëse do të jetë për drek, atëre mund të shtoni një risotto, si çdo bëjmë unë sot, mund të bëni çfarë të dëshironi ju. Tani, fillimisht, këtu kam hedhur pak vaj ulliri, po them vaj zgjedhja është e juaja. Dihet zgjedhja që bëjmë ne? Jo, jo. Ekstra i vjegjën nga konat dhe ashtu do ta bëjnë shikuesit. Sigurisht përderisa unë kam tavolinë, zgjedhja për masën e vajit. Ah! Dikush mund ta vëjë me ujë, kemi thënë, ëh? Jo. Po shiko. Unë them të japim një grafikën. Po. Dhe i themi për bërëse që ju nevojiten. Po. Pastaj se e dalloni që kjo recetë është i kombinimi i shkëlqyer me disa karbohidratave dhe proteinave. Pra është proteinike që e bën ato edhe dietike. Një pulë me patate dhe me bizele po bën zonja Vjollca sot, duke përdorur 400 gram fileto pule, duke përdorur 2 thelbin hudhra, një qep mesatare, ginger, krip dhe piperi zi, një lugë kafeje piperi kuq, një lugë kafe me turmerik dhe 2 patate. Nevojiten gjithashtu dhe 200 gram bizele, 2 domate, majdanoz, 150 ml ujë ose lëng pule dhe 125 gram mozzarella dhe pa diskutim. Vaj ulliri ekstra i vjegjër nga konat dhe gjeni pak ku kemi marrë mozzarellën, ne? Ku flasim për një djallë italian, ku thoni ju që mund ta marrim ne? Ha? Tekonati pra, nuk diskutohet. Aty ku gjithçka është e certifikuar dhe cilësia është maksimale. Kemi zgjedhur këtë paketim të mozzarellës që e gjeni Tekonati, me thënë të drejtën, praktike, pa fund dhe e sigurt mbi gjitha. Për arsye se ai paketim ka dhe datën e skadencës. Sigurisht. Kështu që dhe çmimi kur ti merr 3 të vogla bashk, ka të skonton e vet. Patjetër. Dhe ne i ruajmë deri në datën që ka skadencën, i ruajmë në frigorifer, ato janë të paketuara, mund ta hapësh tani. Po. Dhe unë aty dua vetëm një nga ato pakot. Një nga ato, okay, po. Të marr gëshërën. Ta... Ja, ku i ke gëshërën? Një pako ma lër aty. Jo, unë dua pak sepse këto janë shumë interesante. Ja, shikoj. Tak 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 tak. Do thonë ju, hama Alban, se sikur çapo bën. Po i po prit pra. Dhe voilà. Dhe një mozzarella që është prapë e paketuar. Pra, kjo është paketimi i madh, brenda kësaj ka paketim prapë. Imagjinojeni se çfarë sigurie ushqimore ka. Pra keni levet ditë merrni 3 e kullonat ujin atje dhe mua më sill vetëm mozzarellën, pra këtu keni 1 2 3 dhe i vendosim kështu siç janë në frigorifer. Pse qesh Alban? Po ti mos ja tjetër mua. Edhe ti mua. Ti se unë tentova ta hap. Ti e merr këtë dhe shkoj edhe kullon atje dhe pas. Është fantastike, o zot, është fantastike. Marim edhe mozzarellën. Ja. E coptojmë hudrën në copëza të vogla. Hudra me pulën shkon shumë. Pa tjetër. Shumë fare. Do më thonë, të kemi mish pule dhe pa hudrë
sikur edhe po ta shijosh sikur i mungon diçka. Se keni ju hudrën të freskët. Prap ke konadi, unë kam për rast emergjence, harroj ose e di që kam frigorifer dhe nuk e kam, ja, e merrni te konadi dhe e keni. Hudra pluhur. Hudër pluhur. Dhe të gjithë këto përbërësit që kam më këtu përpara, janë marrë te konadi, vetëm se po të hidhja kështu direkt, nuk ja u dija masën. Ja. Bëjmë gati dhe hudrën. Shko, është një kombinim i shkëlqyer midis proteinës, karbohidratit, pa diskutim, edhe klorofilën, se klorofilën normalisht e më përmban. Në përmjet bizeles. Bizelet. Por, ka i përmban një shumë të lartë e vitaminës C kjo, si recet. Dhe mos harroni që vitamina C ndihmon jashtëzakonisht shumë, sidomos në ditët e sotme kur ka gripra për dallë, për ngritjen e imunitetit. Proteinat pa diskutim ndihmojnë që ju të ngopeni pa patur nevojë të merrni ushqime të tepërta e për të shëndoshur, pra është e ka zgjedhur zonja Bjuta sot këtë recetë në perfeksion për të kombinuar me elementët që na duhen. Sapo mishi i pulës të zbardhet. Dhe shiko, ka filluar tek tuk edhe të zverdhet. Do të hedhim hudrën. Okej. E ka udisim së bashku me hudrën. Dhe tani do të hedhim qepën. Dojnë qik edhe ko, qepa. Nuk do tjetë një gatim që do të hajtë me lugë, me lëngë. Do të i thatë. Po, i thatë. Jo, kur themi thatë, shiko, kur themi thatë, sigurisht temë që nuk do ketë lëngë, nuk do ketë salës, etjere, etjere. Pra do jetë i plotë. Salës do ketë, po jo i thatë. Do jetë i plotë. Do jetë, e, mund të amërni me pirun, do jetë aty diçka e lëngëshme, po jo supë. Do jetë i plotë, pra kremose. E dalojnë, po, anvisat e dalojnë që nga zgjidhja që kam bërë unë për enën që po e gatuaj. Nëse është një enë të tillë, sigurisht që nuk ka shumë lëngë. Nëse do të ishte në tenxhere, pastaj ndryshon puna. Tani këtu edhe një çik dhe do të hedhim erëzat. Pra kemi janë këto lugët e kafes lokalit, ëh, kemi piper të kuq. Mira vendosur. Kemi ginger, unë kisha edhe ginger të freskët, po kombinimi do t'i shpërbëjmë kaloj dhe një qiko sa të zbutet qepa pak, dhe kur hidhen në yndyrë, këto shpërbëjnë dhe nxjerrin aromën dhe më mirë. Dhe këtu kemi tumerik, kaq. Pastaj kemi kripën dhe piperin e zi. Është një gatim mëse i thjesht. E vërtet. Do më thënë nuk ka absolutisht asë një shkallë vështërsie. Për mua, për Albanin, shkalla e vështërsisë, se i gatuan Albanin këto të gjitha, është vetëm pjesa e byrekut, që Albani nuk hap të të petë. Edhe pse ka tentuar, sepse Albani është... Po shiko, unë kam një zidhje. Unë kam zidhje sepse shko i ble petë të gachme. Ke konadi, ke të gjitha. Janë të gjitha lojë. I ke për pasta brize, për tarta, për torta. Se të lodhëm unë. I ke për sfoliat. Në gjitha supermarketit i ke sfoliatën katrore, ti ke një tavë rumbullake, e do atë u i gjenë dhe katrore dhe rumbullake. Se të lodhe mund, punon italioni për mumi? Bravo. Punon ata në Itali, i hapin petet i bëjt gati, vjen Albani këtu në Shqipëri dhe i meri dhe i gatuan, shumë e thjesht. Tani, unë po t'isha në shtëpi, që nuk më binte qanga, se mbaron minutazhi. E, sigurisht. Këtë qepën dhe alia dhe në qikë. Kështë që ju lërni edhe 2-3 minutat të tjera. Me gjithë se kjo, edhe këtu do të gatuhet. Por... Do vazhdoj procesin, sigurisht. Tani do të hedhë ginger. Tumerik. Do të hedhë dhe piper. Të kuq. Të kuq. Ma jep një lukë nga këto. Do të hedhë edhe krip. Do të hedhë dhe piper të zi. Tani, aromat këtu është një miksim që nuk mba në era qepë në këta ambjent. Janë këto aromat që e heqin erën e qepës dhe sigurisht tani edhe në gjyra ndryshon. Normale. Por, si që shikoni, mishi ka ullur nivelin, qepa po ashtu. Tani, ka ardhur radha që ne do të hedhim patatet. Ndërkohë që zonja Vjollca prit patatet, ja te kemi dhe recetën e ekran. Pul me patate dhe bizele që po realizojmë në këtë pjesë parë të gatimit për ditën e sotme.
Shkruajini përbërësit dhe mbajni mend të mirë, sepse do ju duhet, se është një recetë shumë e thjeshtë. Dhe nuk nevojitet as më pak, as më shumë, se sa 400 gram filet të pule. Nevojitet gjithashtu 2 thelbin hudra, 1 qep mesatare, duhet ginger, krip dhe piperizi, 1 luk kafeje piperi kuq, 1 luk kafeje me tumerik, si dhe 2 patate. Gjithashtu, nevojitet edhe 200 gram bizele, 2 domate, duhet majdanoz, duhet 150 ml ujë ose lëng pule, duhet 125 gram mozzarella edhe vaj ulliri. Tani, unë edhe patatet, edhe mishin i kam në një madhësi, në kubik me brinj 1 cm. Që do ta keni shumë të thjesht pastaj për t'i konsumuar, pa. Se do jenë, pra për t'i kapë me piru, po, sigurisht. Do jenë një soj në madhësi dhe do jetë më e thjesht. Është tendenca ime kjo gjithmonë. Jo, shumë mirë. Edhe ku receta e ka më të madhe, unë si të doni e merrni me lugë, këtë si të doni me pirun, me të dyja. Po, zakonisht me pirun. Me pirun është shumë mirë dhe duhet të jetë, që mos shqyem gojën. Bravo. Tani mishi, po thuaj se është i gatuar. Nga ky moment, kjo patate e prerë në këtë lloj kubiku, 15 minuta i ka okej, se 20 është luks, bëhet ta shtypësh pastaj ta bësh pure. Pra, domatja 10 minuta, që i ka urdisim këto së bashku, po, që mos ham diçka që e ka humbur vlerën. Dhe shije. Dhe shijen, bravo. Dhe mbi të gjitha mos e teproni, se dua ta them këtë, mos e teproni me erëzat. Hidhni janë erëzat aq sa tha zonja Vjollca, sepse do ndikoj shumë në shije pastaj dhe do prishet. Shija nuk do kuptoni që po hani mish, nuk do kuptoni që do hani patate. E them her pas here se këtu ushqimet ose leta quajmë recetat, të cilat përbajnë shumë erëza, për shembull indianët, dhe ku kam rënë, nuk hyn ke shije tona. Se kam kuptuar se ç'po rohaja. Ata ka një kuzhinë shumë pasur, shumë mirë, por nuk është tek shijet tona. Dhe ju mos e bëni këtë gabim, hidhni vetëm aq sa tha zonja Vjollca nga erza. Se është shumë e rëndësishme. Tani. A jeni dakord ju këtu në studio? Si jeni dakord? Doni më shumë çfarë erzash doni më shumë? Piper. Piper xhi do. Se flasu do njëherë me kameramanët. Pse mos flas? Ne jemi një familje e madhe. Bile harbri do dhe çik spec Diegës. Po. Një çik? Shumë çika. Tani do të hedhim domaten. Ja, shiko si është kjo domate. Unë kam dhe kuti domate. Moj ti do më tregosh ku po i merr të domatet ke lagja si, ime. Si e ke hallin? Ke lagja ime. Do të kam larg. Po ti shumë larg, të vi nga unë, të vi nga unë tek ti. Se s'ke pun tjetër të vi marrësh mua, dërkohë që ke gjitha këto gjëra. Mbaj makina, se mbaj unë. Tani hedhim 2 lugë majdanoz këtu. Hedhim dhe bizelet. Se që ta dini ju me që përvonte makinën. Zonja Vjollca është një shofer e shkëlqyer. Ju betohem për këtë. Kaç kisha? Ça të bëj? Ju jo asgjë shumë mirë. Kur fillojnë e rëndohen këmbët. Jo, nuk po them, por makina as diskutohet shumë mirë, po je një shofer e shkëlqyer. Kjo është lajmi. Nuk është se ti je shofere, s'është ndaj çudi e madhe. Po që ti je një shofere, çu? Nona e Schumacherit. Tani, do të hedhim këtu, ja, një gotë me një gotë. A, që është, se kjo nuk është gotë shumë e madhe, me lëngë perimesh, lëngë pule, nuk keni asë njërën asë tjetërën, ujë. Dakor? Më thjesht. O, duhet të kalojmë tek bisedivia, zonja Vjollca, bashkë. Do, përfundova. Po, më cari, kur hidhet? Në fund fare. Në fund para? Kemi punë, kur të hymë në që të përfundoj, ja, e shohim këtu. Tani, nuk do zim temperaturë shumë të lartë. Po. E ulim temperaturën, se kjo ka filluar të marrë valë, mbasi dhe, dhe longu ishte i ngrotë. Dhe tani vendosim kapaku dhe lëm për 15 minuta. Mbas 15 minutave, e ulim akoma më shumë temperaturën. Temperaturën, po. Do të hedhim përsëri pak majdanoz të freskët, mozzarella të grirë dhe ju voftë mirë. Më
thjesht se kaq, nuk besoj që do gjeni ndonjëherë. Asnjë lloj shkallë, vështirësie, mund ta bëj dhe një fillestar. Një pyetje kam përpara se të kalojmë tek hapësira tjetër. Me filet të pulën e bëm, mund ta bëjmë me pjesë të tjera të pulës? Po, me mish pulë. Prandaj unë kam shkruar pulë. Nuk është e nevojshme pra që të jemi vetëm tek fileto, ja? Po. Se ka njerëz për shembull që nuk e preferojnë filet, prandaj po them. Sigurisht mund ta bësh. Po mendoj për ti me shoqje, se nuk e dua. Shikom, tashun që gatuan. Jo, gatuaj. Tashun që e memorizoi recetën, do të shkoj ta bëj në shtëpi. Gatuaj, por kam njërin këtu që gatuan më mirë se unë, duket, një nga kameraman. Mirë, është ora 9:17 minuta, ja u them këtë për t'ju kujtuar dhe për t'ju sjellë në vëmendje që ne jemi gjithmonë live në këtë pjesë të programit, në fakt në gjitha pjesët e programit, me thënë të drejtën. Kështu që është koha për të shkuar e për të parë ofertën e radhës nga BCTV. Kur ne të rikthehemi nga kjo ofertë, pra pasi të shohim ofertën që BCTV ka, do vazhdojmë procesin që lam për gjysmë, sepse do kohën e vet sigurisht kjo recetë, edhe kemi një propozim të dytë për t'ju servirur me një produkt fantastik, siç është orizi olim. Produkt që të gjitha anëdhënësat e kanë në shtëpi, por... Kjo është e drejtë. Por të bëjnë zgjedhjen që zgjedhim ne, sepse suksesi është i garantuar. Për këtë ju sigurojmë, por në këtë moment, me që jemi tek zgjedhjet, zgjidhni edhe BCTV-n se ka një super ofertë për ju sot. E ndjekim.